Pasi ngarjet të nisur në vitin 2018, qeveria i akordoi kompanisë vendase të ndërtimit ANK realizimin e projektit të rrugës Milot-Baldrend 17.2 km e gjatë. Projekti hasi në debatet shumë të në opinionin publik për shkak të rritjes së fortë të kostos së tij nga 161.5 milion euro në 256 milion euro, ose 60% më shumë dhe 15 milion euro për kilometër. Sipas Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, kosto ushtua nga përfshira në projekt e ndërtimit të rrugëve dalëse gjyqësore. Në tetor 2019, qeveria miraton në kuvend kontratën, por kërkon nga koncesionari nisjen e menjëhershme të punimeve. Koncesionari u drejtua bankave tregtare në vend për kredi, por ato nuk e mbështetën projektin. I kontaktuar nga Euronews Albania, zëvendës kryeministri Erjon Braçe konfirmoi se kompania koncesionare nuk i është përgjigjur kontratës. Kështu, çdo gjë merr fund. Pronari kompanisë ANK, zoti Agim Kola, i deklaroi Euronews Albania se nuk ka pronocim për të bërë. Aksi rrugor Milot-Baldrend është vepra e tretë e paketës 1 miliard euro investime të qeverisë, një projekt i lindur nga një ofertë e pakërkuar nga biznesi, një formë e kritikuar nga Fondi Monetar Ndërkombëtar.